Mbi 746.000 vaksina kanë mbërritur deri më sot në vendin tonë. Më shumë se 572.000 tashmë janë kryer, nga të cilat 136.000 qytetarë janë vaksinuar me dy doza. Ndërkohë që sasia e vaksinave të kontraktuara deri më sot është mbi 2.390.000 vaksina, të cilat po vijojnë të vinë sipas kalendareve të lëvrimit dhe planit ton të vaksinimit masiv të popullatës. Kemi mbritur në vaksinimin e grup moshës mbi 60 vjeç. Kemi vaksinuar me dozën e parë dhe vijojmë me vaksinimet e dozave dyta mbi 400.000 të moshuar, si dhe nëpërmjet planit të vaksinimit të kombinuar, janë vaksinuar më shumë se 5.000 punonjës të fabrikave material përpunuese, mbi 3.500 punonjës të operatorëve turistik, ndërkohë që ka filluar vaksinimi me dozën e dytë të mbi 12.000 efektivëve të policisë shtetit. Shqipëria sot radhitet ndër vendet me ritëm shumë të mirë të vaksinimit, sa i përket vaksinimit të popullsisë për 100 banor në 7 ditët e fundit. Jemi në të njëjtin ritëm si mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian dhe vaksinimi vijon me intensitet të lartë, i shtrirë në mënyrë kapilare në të gjitha qendrat shëndetësore në vend, si dhe në qendrat e vaksinimit të përqendruar tashmë në të gjithë vendin. Vendi ynë, bazuar në zonat epidemiologjike, ka dalë nga zona e kuqe, pra nga zona e rriskut, së COVID-19 krahasuar me vendet e tjera qoftë rajonit dhe qoftë Europës. Kemi një incidencë të ulët dhe gjatë javës së 17, javës që është mbyllur pra, jemi në nivellet e 26.6 raste për 100.000 banor, nga 30.7 raste për 100.000 banor në javën pararendse. Vion incidenca dyavore të mbetet e ulët në nivel 52.4 raste për 100.000 banor. Kemi një rënje të pozitivitetit total si pas javëve pra në 3.8%, ndërka që numri i pacientve në spitale është ulur dhe dje kemi shënuar një ritëm pra akoma më të ulët se ditët e më parshme, 111 të shtruar në spitalet COVID dhe në 3 spitalet rajonale.